Dy kamionistë janë proceduar penalisht, pasi tentuan të kalojnë para në mënyrë të paligjshme në portin e Durrësit. Bëhet fjalë për një kamionist nga Kavaja, të cilët ju gjetën në kamion një shumë prej 30.000 euro. Po ashtu, një kamionist tjetër malazez kishte fshehur në tavanin e kabinës së mjetit të tij një pako të mbështjellë me 20.000 euro të padeklaruara. Policia kufitare parandaloi dhe goditi kështu dy raste të mosdeklarimit të tohollave në kufi dhe sekuestroi shumën prej 50.000 euro, ndërsa procedoi në gjendje të lirë dy shtetas. Strukturat e drejtorisë vendore në Durrës, në bashkëpunim me specialistët për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar, proceduan në gjendje të lirë shtetasin me inicialet B, S, 49 vjeç, banues në Gos, Kavaj, pasi që atë kontrolit në kamionin në administrimin e ti u konstatua dhe u blokua shumëra prej 30.000 euro të padeklaruara. Po ashtu nga drejtoria vendore policisë Durrës në bashkëpunim me specialistët e krimit ekonomik dhe financiar, u procedua penalisht dhe shtetasi tjetër me inicialet në H, 45 vjet, shtetas me nën shtetësi malazeze. Në dalit e Republikës së Shqipërisë, në portin e Durrësit, shërbimet e policisë kufitare gjatë kontrollit të kamionin e shtetasit me inicialet në H, gjetën të fshehura në tavanin e kabinës së mjetit një pako të mbështjellë me shumë prej 20.000 euro. Materialit e kësaj çështje i kalua prokurorisë rreti gjyqësor në Durrës për veprat penale, mosdeklarim i të hollave në kufi dhe sendeve me vlerë, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale.